Mirëdita. Për gati 3 orë rresht, në rrethinat e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, në rrugën hyrëse të tij apo në çdo hyrje e çdo dalje të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, janë sulmuar deputetët e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Dhe nuk janë sulmuar vetëm deputetët e Partisë Socialiste, por është sulmuar çdo deputet. Nuk janë sulmuar thjesht dhe vetëm deputetët burra të Partisë Socialiste apo Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, por janë sulmuar edhe deputetët gra. Tani, dhe këtu dua të komunikoj me Policinë e Shtetit. Në rast se këtë Prognin apo ca të tjerë aty i keni shoqëruar apo kërkoni t'i shoqëroni se kanë qëlluar me vezë makinën e Erion Braçes, bëni gabim shumë të madh. Shumë të madh. Shumë të madh. Unë gjërat e mia di t'i zgjidh vetë. S'kam nevojë fare për kërkënd, siç nuk pata sot nevojë për kërkënd. Ajo që mua më shqetëson dhe që do ta shihni në fotografinë bashkëngjitur kësaj videoje, është dora e ngritur dhe qëllimi, pra goditja e policit të shtetit. Në qoftë se goditet një deputet i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, natyrisht që është e rëndë, shumë e rëndë, sepse ka të bëjë me sovranitetin e Kuvendit, jo me thjesht dhe vetëm integritetin edhe fizik të deputetit, po me sovranitetin e Kuvendit. Po në rast se goditet polici i shtetit, kjo nuk është e re. Shqipëria e re. Ky është kaosi i ri. Sepse pora polici i shtetit, bie shteti. Bie shteti, nuk bie Partia Socialiste. Nuk bie as sistemi që dërdëllisin këta në rrjetet e tyre sociale, po bie shteti. Dhe ky vend e ka vuajtur shumë rënien e shtetit. Rënien e shtetit. Shiheni foton dhe shiheni këtë kërmën, këtë Prognin, duke goditur policin e shtetit. E që natyrisht vlejnë shumë më tepër se sa çdo betejë apo garë midis opozitarëve se kush është opozita më e zëshme në një protestë apo opozita më e zëshme në Shqipëri në tërësinë e saj. Do doja që ta ndaja informacionin me opinionin, pra edhe me njerëzit e interesuar, se deri më sot kemi 21 marrëveshje pikërisht për punëtorët shqiptarë jashtë Shqipërisë, po nga të cilat përfitojnë edhe punëtorë të huaj që punojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kemi ndër to 16 marrëveshje që janë efektive, pra për të cilat apo përmes të cilave përfitojmë maksimalisht punëtorët shqiptarë që kanë punuar jashtë e që duan të marrin pension këtu apo jetojnë atje, duan të marrin edhe pensionin që apo t'ju llogaritet edhe vitet e punës këtu. Kemi 5 marrëveshje të tjera që janë në procesin e nënshkrimit me vendet respektive apo me shtetet respektive për të plotësuar kuadrin e plotë që mbulon thuajse të gjithë punëtorët shqiptarë kudo që ata kanë punuar, kanë kontribuar në ekonomitë e atyre vendeve, kanë paguar sigurime shoqërore atje, kanë paguar sigurime shoqërore këtu e duan të marrin maksimumin nga puna e tyre dhe sigurimet shoqërore që kanë paguar. Do doja që t'ju thoja që e fundit në radhë që ne kemi miratuar këtu ka qenë marrëveshja me Republikën e Italisë, e cila është në funksion të plotë. Deri tani ka të paktën 8000 aplikime të punëtorëve shqiptarë që duan të përfitojnë nga kjo marrëveshje e njohjes së sigurimeve shoqërore të paguara atje apo këtu, për t'i marrë këtu apo për t'i marrë atje, me qëllim që të maksimalizojnë të ardhurat e tyre nga puna e vështirë që kanë bërë veçanërisht në emigrim, pra në vende jashtë edhe larg Shqipërisë. Ajo që natyrisht dhemb, edhe kjo marrëveshja e sotme vlen pa diskutim, po marrëveshje me vende ku ka pak punëtorë shqiptarë gjatë gjithë historisë së këtyre 35 viteve vlejnë më shumë për ata që mund të kenë punuar këtu se sa për punëtorët shqiptarë që kanë qenë atje, e që kanë qenë në numër më të vogël. Por po thoja që ajo që dhemb shumë në këtë histori është marrëveshja me Republikën e Greqisë. Zotëria që harroi se për çfarë çështjeje flitej këtu sot, apo ishte në rend të ditës sot, dhe zgjodhi të flasë për një temë që është e parapëlqyera e tij, për t'u sjellë si gjithmonë ai që s'është, apo ai që hiqet, ka qenë Kryeministër i Republikës së Shqipërisë, disa herë madje, por kurrë nuk ia doli as me Mitsotaqisin e vjetër, as me Karamanlisin, me këta të majtët që kanë qenë në pushtet në Greqi, jo e jo, se i konsideronte armiq të tij, po as me Mitsotaqisin e sotëm, të arrijë një marrëveshje për punëtorët shqiptarë që kanë qenë, kanë punuar, kanë kontribuar, kanë mbajtur ekonominë e Greqisë, me thënë të drejtën, kanë bërë punët më të vështira të asaj ekonomie në harkun e viteve të tij. Madje edhe sot, që e kishte mundësinë për të folur për këtë gjë, nuk tha asnjë fjalë, zero, se për të shqiptarët e Greqisë apo punëtorët shqiptarë të Greqisë janë kundërshtarë, janë njerëz që nuk e kanë votuar, janë njerëz që kanë abuzuar, njerëz që kanë votuar 90-95% Partinë Socialiste të Shqipërisë. E pikërisht për këtë arsye, për ta nuk duhet folur. Madje, nuk do të duhet kurrë që të shqetësohet ndonjë kryeministër i Greqisë apo qeveria e Greqisë pikërisht për këtë çështje, që është një çështje shumë e rëndësishme e lirive dhe të drejtave të njeriut. Të njeriut. Kjo nuk është një histori pensionesh, nuk është një histori sigurimesh shoqërore, kjo është një çështje themelore e të drejtave të njeriut, e të drejtave të shqiptarëve që punojnë dhe jetojnë në Greqi prej 35 vjetësh. Duhet ta mendojmë kështu. Në qoftë se e mendojmë si një çështje të rëndomtë sigurimesh shoqërore, atëherë Greqia do t'i mbajë ato paratë e kontributorëve, e punëtorëve shqiptarë gjithë jetën, gjithë jetën. Ndërkohë që në anën tjetër nuk ka asnjë të drejtë të mbajë atje kontributet e sigurimeve shoqërore të shqiptarëve, punëtorëve shqiptarë atje, për më tepër kur nuk u jep asnjë lloj shërbimi. Shqiptarët që kanë punuar atje edhe në të zezë, nuk e kanë pasur zgjedhje të tyre, por e kanë pasur zgjedhje të një ekonomie informale, siç është ajo ekonomia e Greqisë. Patjetër, konkurrojmë, konkurrojmë ne si dy vende fqinje për informalitet, me thënë të drejtën. Tani, ca gjëra i kemi mësuar edhe nga fqinjët, nuk i kemi thjesht tonat. Por do të dua ta them me forcë që Greqia po shkel të drejta shumë të rëndësishme për shqiptarët që punojnë atje, për punëtorët shqiptarë atje. Kur shikoj ato sindikatat greke që çohen masivisht e zënë rrugët e Greqisë, natyrisht që më shkon mendja që qeveria e tyre, po patjetër, shkel edhe të drejtat e tyre, ama shqiptarët atje, punëtorët shqiptarë atje, nuk kanë absolutisht as të drejtët që kanë apo ju paguhen punëtorëve grekë. Po barazi minimumi duhet të kishte. Me grekët po e po, po edhe me polakët, edhe me romunët, që janë emigrantë atje, e që Greqia ua ka njohur sigurimet shoqërore për efekt të pensioneve në vendet e tyre apo në atë vend. Po shqiptarëve pse jo? Pse jo? Po si ka mundësi që Greqia kujtohet për të drejtat e shtetasve shqiptarë këtu në Shqipëri, po nuk kujtohet kurrë, kurrë për të drejtat e shtetasve shqiptarë atje në Greqi? Si ka mundësi? Dhe si mund t'i shmanget në këtë mënyrë një të drejte që ia njeh kujtdo, vetëm shqiptarëve s'ia njeh? Nga gjithë Europa, vetëm shqiptarëve nuk ia njeh. Dhe ky është një problem shumë i madh në marrëdhëniet midis nesh. Dhe nuk mundet që Greqia të kushtëzojë çdo marrëdhënie tjetër, çdo marrëdhënie tjetër pikërisht me këtë gjë. Ne ju mbajmë këtë ose ne ju japim këtë, po ju do na jepni edhe këtë, edhe atë, edhe atë, edhe atë, edhe atë. Në përfundim edhe varre që nuk janë apo nuk ekzistojnë. Këtë kam dhe në qoftë se kam një lutje për qeverinë e Republikës së Shqipërisë, po mbi të gjitha edhe për Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, është ekzaktësisht qëndrimi i qartë për këtë çështje, që është një çështje e lirive dhe e të drejtave të njeriut. Jo çështje sigurime shoqërore. as çështje pensionesh. E dyta gjë që dua të them, nuk isha këtu më herët dhe po bëj edhe unë si ai tani, se s'kam ç'a bëj. Kam 30 vjet me të edhe s'dal dot nga korniza ku kemi hyrë që të dy. Ë, uh, do flas dhe unë siç foli ai për mua. Me thënë të drejtën Sali, dua ta them këtë gjë, unë nuk hiqem, unë jam. Ashtu siç edhe ti Sali je, ai që të njohin, dhe jo të njohin shqiptarët, po të njohin edhe ndërkombëtarët, me thënë të drejtën, unë s'e kam këtë famë ndërkombëtare, të njeh edhe drejtësia, unë s'e kam këtë famë as ke drejtësia, që ke ti. Je njeri i famshëm, Sali. Sinqerisht je njeri i famshëm në këtë lëmë. Por kjo që bën, që një ditë thua një gjë, ditën tjetër e përmbys atë dhe zgjedh një gjë tjetër. Një ditë të tretë i përmbys të dyja gjërat që ke thënë më përpara dhe zgjedh të thuash një gjë tjetër, natyrisht që na ndan. Unë nuk e bëj dot këtë gjë, Sali. Unë prandaj them që unë nuk hiqem. Unë jam. Nga dita 1, në ditën 2, në ditën 3 dhe them qartësisht atë që mendoj. As për të bërë disidentin, as për të bërë ndonjë tjetër. Jo, për të bërë veten. Shumë qartë. Dhe në këtë historinë e kësaj protestës, unë nuk e ndërroj qëndrimin si ty. Po kam thënë që ditën një atë që mendoj. Që në atë protestë, patjetër, se dëgjova dhe zotin Noka këtu pak më parë, ka qytetarë, ka shumë qytetarë. Po realisht qytetarë. Ashtu siç ka, patjetër, edhe përfitues politikë, nga më banalet. Janë gjithmonë ata në një protestë, duan të marrin një gjë të vogël atje banale, të bëjnë një video, të bëjnë një foto, selfie e kështu me radhë të duken jemi dhe ne atje, kemi qenë dhe ne atje. Ashtu siç ka doemos, doemos njerëz që protestat duan t'i evidentojnë, t'i bëjnë më të mëdhenj se ç'janë. Ashtu siç ka edhe nga ata që gjatë këtyre ditëve kanë dalë vazhdimisht, janë pak, pak janë, po kanë dalë vazhdimisht, e që janë këta konspiracionistët konservatorë, sovranistë, sovranistë, këta, edhe që sajojnë shitjen e këtij vendi, shitjen e pjesëve të këtij vendi, tek ai, tek ajo, tek një tjetër, tek një tjetër, e kështu me radhë, ashtu siç ka të rreshtuar me ta e që i besojnë të gjitha lajmet që më në fund tani kanë filluar të kuptohen si dizinformim. Dhe në fund fare, në fund fare ka dhe batakçi plot, rrugaç, banal. Që nuk ju vjen, nuk ju vjen mbarova Bora. Mos ki merak, nuk ta marr kohën. Pra, siç ka edhe edhe rrugaç ordiner që nuk ju vjen turp fare nga robët e tyre, kur shajnë robët e tjerëve. Kjo është gjëja. Po tani që të vijë Flamuri këtu e të bëjë garë me ata marksistët, me ata që s'e dinë ça janë, me ca të tjerë e ku di unë, kur Flamuri ka një pjesë të mirë atje. Për fat të madh, kamerat janë aty, kanë fiksuar portrete sa të duash. Po unë nuk e bëj atë që bën Flamuri, që të vij këtu e tregoj foto. Ju lutem konkludoni. Se me thënë të drejtën i kam pas aty në krah. I kam pas në krah. Në këto zgjedhje. Zoti Braçe. Kaq e thjeshtë është, hiqni dorë, hiqni dorë nga kjo historia që patjetër mund t'ju bëjë pjesë protestës, po nuk ju bën thelb protestës.